Në vendin të cilin u lëndove, mos prit të mëshirohesh. Ai i cili ta shkaktoi të dal lotin, mos prit të vijë e të ta fshi lotin. Ai i cili të rrahu, mos prit të vijë një ditë dhe të përqafoj. Mos ju jep njerëzve shanca të luajnë me nervat e tua, të luajnë me jetën tënde, të luajnë me ardhmërinë tënde, të luajnë me shëndetin tënd, të luajnë me psiqikën tënde. Njerëz të tillë, të cilët të lëndojnë, largohu prej tyre. Mos qëndro me ta ngase ti nuk je i palëvizshëm. Lëviz, ndrroje venin, ndrroj njerëzit dhe pse? Sepse ti je përgjegjës për shëndetin tënd.